mbrojtjet të ura e siratit, si që ka lanë në hadithet për nga merit Allahot, di fortifikata i ketë të ura e siratit, ti kur që ne urë për monë është në gjatë dhe majtas. Bojmë disa fortifikata mbrojtje, ka anë në hadithin e për nga merit Allahot, dhe ura e siratit i kanë di mbrojtje. Qëllë që janë këto? Emaneti dhe fare fisnia. Emaneti dhe fare fisnia. Epse ne edhim se shumë adithet pejgamberit Allah, por përmenat emaneti, fillimisht duhet të kuptohet emanetin që Allah ja parashtroj, ja paraqiti tokës dhe qiellit dhe kodrave dhe nuk mundën me bërt. Shka është për qëllim emanet? Ashtë për qëllim imon. Pa atë Hudhejfa thot i kam su di adithet pejgamberit Allah, njonin prej atinve e kam përjetu, e kam jetu, ditin jam duke e pritën e ndë skandol. I pari që pat, e pat përjetu e Hudhejfa, tha e kam përjetu se imonin Allah e ka zbrit në thelsin e burrave. Allah e ka bo zemrën, vend banim të imonit, strejmore të imonit, tha pas taj burat e mësojshin Kur'anin dhe sunetin, do tët, kore mësojshin Kur'anin dhe sunetin, ju shton të imoni. Me qka shtohet imoni? Imoni smësohet me Kur'an, imoni shtohet me mësimin e Kur'an i Kerimit, dhe mësimin e hadithëve të pejgamberit Allah. Pra të Allah nuk i ka barazu, nuk i janë të barabart, nuk i janë të njëjt, nuk i janë me një shkall, ata që din, dhe ata që zdin. E në kara një ras dhe një ras dhe një erë kur vdes dhe një mësus a profesor kur që nuk ka inë gjami vetëm me kufom dhe një oqë dhe thotë janë të barabart ata që din dhe ata që zdin. Vërtes janë të barabart. A dashtë ki njeri me inë gjami para se me që qertë me gjitha ta ha? Me gjitha ta komunizmi e ka bot të vetën dhe nuk i kalon që ti përullën Allahut dhe komenton këta jetë zbrit në vendin jo të duar. Po kja është pjesa e adithit të Hudhejfës që thot, pjesën e dit të adithit, jam duke e prit ama ende se kam përjetu. Tha, jenamur rajullon në umete, fetuk betul emanetu min kalbih, tha njeri unë e zën një e kotë, një gaflet, dhe i vjellët i grabitët i monin nga zemrë ati emanet. Pra emaneti që e përcil, që i për, ash i përmenëm Kur'an i Kerim, dhe në adithet pejgamberit Allahut e bora ash i moni. Pra ta të ne e kanë mësu komunistat për pare i kanë mësu pleç ka thonë, Allah në kukin se ka thonë me hakin tem eja. Amo mos ajde me hakin e uj. Dy, ka thonë mos i hin nër hak shkavit se ta mer emanet. Ta mer imoni. Apo? A që vërtet se s'kena drejta me hin nër hak të tjerë. Dhe Allahu Azza wa Jalla nga ka tregu. Amo imonin tutu se po ta mer, po ta grabit që i toni para se ta me ta mor shkavit. Pa ta leo të ndërshëm. Hudhejfa tha njeriu, vetëm e zen një e kote. Kur e zen e kote? O kalla sabajt. Flese e falë sabajt, qohet në mëngjes, tuk bedul emane, emaneti ka flëtëru, ka shku imoni. Pa ata kjo është aga fleti, e flet një fjallë, pa kontrol. Nuk e pidu vetë në tone, të cilën, qka? Kime dhonë logari për Allahot për ata, Hasan al-Basri u thonë të muslimanet, e kanë zemrën paran gjuhës, ndërsa munafikët gjuhën mas pari e pastaj zemrën. Pra gjuha e muslimonit, ashe fshehur pas zemrës, gjuha e munafikut i paraprin zemrës, që do të thotë. Se gjuha e muslimonit nuk e flet pa e kontrolu, pa e shtin sistem, pa e qin laboratorin në zemër, a i dhënon kjo fjallë Allah në e pajton e pastaj e fletë. Ka gjuha e muslimonit, që nuk fletë dhe të në pas zemrës, gjuha e munafikut fletë para zemrës. Nuk e kontrolon se është në për nëndeshje me dinin e Allah,
Kjo fjalë e pajton Allahu na idhnon. Pra leo të ndërshëm. Ne ende urën e siratës e kena kalu. Ende s'kena dal mu mot na bashk me veprët ton. Dhëtë pejgamberi Allahu, ditën e kiametit e bon e bin një njerit të madh. I cili ka ushtru fort fitness. 200 kg ke dunjot, na kjeret në kandare qesin speshon asa krau mushkojes apo krau mizës. Ndërsa Abdullah Mesudi, pa shku me një pemi i thojnë e rak. Fjalla do me thonë kjo pema e misuakut. U pa të ngjit e Abdullah Mesudi e pa të poni dig ma drejt ma të mirë, që as gjedhe një misuak pe nga merit Allah. Edhe kur u var, Abdullah Mesudi ishte i dop, ishte i shkurt, era e bande, aj nuk u shlonde, era e luhate, janë nisën me qetë shok të pejgamberit Allahu, ta pse po qeshtim, ta ja Rasul Allah, këshirja komë, sa të zaifta, këshirja komë, sa të hulla, ta këshirë që era që shpe luhat, ta pasha Allah në koma e Abdullah Mesudit, ka ndarin peshorën e akiretit, ashma e ronë se kodra hudit. Omer ibn Khattabi nga Sa'd ibn Waqqas li për forcim. Lu. Sa po duan ja Sa'd, tha 4000 ushtar. Ja çoi Abdu Omer ibn Khattabi 4 vet. Tha çdo njëri beshon tha sa 1000. Një sa 1000. Tha la sautu Abi Talha ahabbu ila Allah min 1000 rajul. Zani Ebu Talhas ash ma i dashur të Allahu se 1000 luftëtar. Zoni. Po zemra? Pa leo të ndërshëm. Ata të cilët kanë luftu më par, kanë luftu me? Me zemra. Pa ata rinjallja e zemrës ash e rëndësishme nga se? Ash peshorja ania shpëtimit në kiretë.